أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الكلام كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të vëllezër, hënë kaluar kemi folur rreth thërjes për hir të Allahut subhanahu wa taala dhe thërjes së qurbanit për dikë tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Kemi përmendur një hadith në të cilin është përmendur se është detyruar një person për thërje, ose detyruar dy persona që të thënin diçka për një idhull, pra një popull, ku kaluar tek një popull. I pari tëri dhe për shkak të saj, për shkak të kësaj thërje përfundoi në zjarrin e xhenemit. Kurse i dytë nuk pranoi që të thërte për dikë tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala, dhe kjo për shkak të hyrjes së tij në xhenem. Kemi përmendur çështje që kanë bërë këtë hadith në herën e kaluar dhe kanë bërë që të themi se në shariatin tonë kur njeriu imponohet ose detyrohet për të thënë kufrin ose për të vepruar kufrin dhe e thot ose e vepron kufrin duke qenë i kënaqur me besimin në zemrën e tij dhe duke urrëtur kufrin në zemrën e tij, ai nuk bëhet kafir. Se këtë kemi përmendur fjalën e Allahut subhanahu wa taala në Kur'an, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Përveç atij që detyrohet dhe zemra e tij është e qetë në besim. Se zemra e tij është në besim, zemra e tij urren kufrin. Në pamje të jashtme, me gojën e tij ose me gjymtyrët e tij, e ka thënë se ka vepruar kufrin, përse me zemrën e tij urren kufrin. I tillë person nuk konsiderohet kafir, nuk del nga feja islame. Por që detyrimi ose imponimi të konsiderohet justifikim në shariat ka disa kushte. Kushti i parë është që personi që imponon të jetë i aftë për të vepruar atë që korresponon me ta. Për shembull, në qoftë se thotë, po nuk e se kufrin unë do të vras, të jetë i aftë për të vrarë. Kjo është e para. Kushti i dytë është personi i kërcënuar për të thënë kufrin të jetë i pamundshëm për të larguar, për të arratisur ose për të mbrojtur. Në qoftë se ka mundësi të ikë, duhet ikë, i dhe jo të thotë kufrin. Në qoftë se ka mundësi që të mbrohet, atëherë duhet të mbrohet. Ky është kushti i dytë. Kushti i tretë është që të mendojë në vetën e tij, të ketë mendimin më të shumtë, ose të krijohet bindja në veten e personit të kërcënuar, se në qoftë se nuk do të përgjigjet kërkesës së kërcënuesit, ai do të veprojë atë që kërcënon për ta. Ta qoftë se thotë për shembull, ku do të vras, por nuk the kufrin, të mendoj vetën e tij se ti vërtet mu do vras, por nuk e thash kufrin. A në qoftë se është i bindë vetën e sa s'ka për ta vrarë, po thësh për tallet, apo vjen shaka. Ose do ta bëj këtë që thot kufri, por edhe sigurisht sa thot kufri s'ka për vrarë, atë nuk lejohet që ta thot kufrin. Në një fjalë që thotë personi se do të vras më njëherë, të vërtetë thot kufrin. Por duhet që të krijohet bindje në vetën e tij, ose pak të gjë të krijohet mendimi më i madh se do ta vrasë në qoftë se nuk e thot kufrin ose nuk e vepron kufrin. Kushti i katërt është që kërcënimi të jetë serioz dhe të shkaktojë dëm të madh për ta. Si për shembull, në derën e tij apo në fizikun e tij. Për shembull, një person e shan, thjesht për shajë dhe për tallje nuk lejohet të thot kufrin, ose e kërcënon me rrahje, nuk lejohet të thot kufrin. Po për shembull, në qoftë se i thotë që do të vras pas të thot kufrin, atëherë ky është kërcënim serioz, edhe dëmtimi është i madh. Në këtë rast i lejohet që ta thot kufrin ose ta veprojë kufrin. Këto përsi katër kushtet e imponimit dhe detyrimit
që konsiderohet justifikim në shariat. Do të thotë që e bën që nuk e bën të lejueshme që personi që është i kërcënuar apo i punuar, i detyruar ta bëjë qafir. Po duhet të dihet që është më mirë për muslimanët që të rezistojnë, që të durojnë, dhe mos i përgjigjet kërcënuesit. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar, siç ka ardhur te hadithi e Khabbab ibn al-Arat, për popujt e kaluar, për besimtarët e kaluar, se kishte njerëz për tyre të cilët kërcënoheshin me vrasje, madje me vrasje barbare. Merrej sharra vendose në majtë të kokës dhe i ndahi trupin në dy gjysma, nga koka deri te këmbët, dhe kjo nuk e thënë nga feja Allahu subhanahu wa ta'ala. Merreshin kohën për hekuri dhe u ndahi mishi nga kocka dhe në gjithë të nuk këthejshin nga feja Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa të rrëdhën. Atëherë durimi është më i mirë se sa përgjigja. Dhe kjo është më e theksuar në të drejtën e dietarit. Kur dietari kërkohet për ti me detyrim që të thot kufrin, ai duhet të durojë, më shumë se të tjerët. Për arsye se ai është shembull për njerëzit, dhe ashtu një person i ditur, apo i daveçi, që është shembull për njerëzit, duhet të durojë. Sepse nëse nuk do durojë ai, atëherë si do durojë të tjerët. Nëse ai nuk do të rezistojë për fenë Allahu subhanahu wa ta'ala, në kushte të tilla, në rrethana të tilla, atëherë ku do ta dëgjojë fenë Allahu subhanahu wa ta'ala? Ta dëshim që ndihmon Allahu subhanahu wa ta'ala. Por ai do të bëjë disa njerëz shkak për dhënien e fesë të tij. Prandaj le të jetë ky person ose njerëz të tjerë si ky që do të ndihmojnë fenë Allahu subhanahu wa ta'ala në situata të tilla. Edhe ka Ahmed ibn Hanbal rahimahullah sa është përjetor. Atë përgjigje dietare, fjalës së kufrit, kur kërkohet për ti në kërcënim, kur imponohet, kur detyrohet, ka thënë në qoftë se do të përgjigjet kësaj fjale, këtij kërcënimi dietare, atëherë ku do të bëhet përveshti? Atëherë ku do ta mësojë njerëzit të vërtetën? Aska se ta mësojë njerëzit. Prandaj Ahmed ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala në gjithë detyrua u kërcënu me kërcënime të ndryshme, nuk pranoi që të thoshte fjalën e kufrit se Kurani është i krijuar. Duroi, u godit, rraf, u lëndua, dhe nuk pranoi që të thyej para bidatçive. Në tjerë duhet jetë dietari, daveçiu, mësuesi, edukatori, duhet të durojnë, të rezistojnë, edhe sikur të lëndohet, të dëmtohet, apo të kërcënohet. Pastaj autori ka filluar me një temë tjetër, e cila është plotësimi i temës së kaluar, serjes, e kurbanit, për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala ose për diçka tjetër për Allahu subhanahu wa ta'ala, ka thënë bab la yuzbahu lillahi fi makanin yuzbahu fihi li ghayri Allah. Nuk lejohet që të thehet për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala kurbani në një vend që nuk ka thehet për të tjerë përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra, nuk është e lejueshme që muslimani të thejë kurbanin për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala në një vend që mushrikët thejë në të për të tjerë përveç Allahut. Për shembull, në një varr, mushrikët i dhujtarët shkojnë për të thejë për personin që është varrosur në atë varr, apo për xhint, apo për të tjerë përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Nuk lejohet që muslimanët të shkojnë të thejë te ky varr për Allahut subhanahu wa ta'ala. Megjithëse edhe sinqert, megjithëse dietën e ka për Allahun subhanahu wa ta'ala, nuk i lejohet që të thejë në të vend. Për arsye se u ngjason i dhujtarëve mushrikëve, e ringjall veprimet e tyre, ose forcon veprimet e tyre. Se veprimi është i njëjtë, serje, por qëllimi ndryshon. Shariati na ka ndaluar neve që në pagë të jashtme në veprimet tona të ndryshojnë nga mushrikët dhe qafirat. Përderisa qafirat, i dhujtarët, mushrikët thejnë në një vend, atëherë ne nuk kemi të lejuar që të thejnë nga vend që thejnë mushrikët, sepse ata aty bëjnë dhujtari, kurse për nesh kërkohet që të thejnë vetëm për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala dhe për askën tjetër përveç tij subhanahu wa ta'ala. Tani shembujt i kemi të ndryshëm, shembujt e vendeve të dhujtarisë kur ato thehet për të tjerë përveç Allahut subhanahu wa ta'ala, si për shembull tek varrezat, tek shpellat, tek pemët apo vendet e mira që i besojnë njerëzit, e të tjera. Njerëzit do të përmendë autori se nuk lejohet me thejë gjithashtu tek vendet e festave, vendet ku festohen festat e dhujtarëve. Vendet e festave të dhujtarëve. Pastaj ka filluar me argumentimin e çështjes që kaloi. Herës ka përmendur fjalën Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an
لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Mos u ço për të falur në të kur, pra mos shko për të falur në të kur, sepse xhamia që është ndërtuar, që është themeluar, që nga dita e parë e themelimit të saj në devotshmëri dhe përkushtim ndaj Allahut subhanahu wa taala është në merit që të çosh në të për të falur. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا لتوقع نjerëz të cilët duan para pëlqejnë që të pastrohen, vërtet Allahu I lartësuar I don ata që pastrohen, ata që janë të pastër. Këta jetë bëhet fjalë për një xhami, për xhamin që është ndërtuar në devotshmëri, që është themeluar në devotshmëri dhe përkushtim ndaj Allahut subhanahu wa taala që nga dita e parë. Edhe për një xhami që ndërtuar munafikët si shkatrim dëmtim ndaj muslimanëve dhe faltorëve të xhamive të tyre, mohim dhe Allah subhanahu wa taala dhe të dërguarit të tij, edhe paraloj e pritje të armiqve të Allah subhanahu wa taala të cilët luftojnë Allahun dhe të dërguarit të tij. Ata ishin munafikët, të cilët ndërtuan një xhami paralel me xhamin që u themelua në Islam, në devotshmëri, në përkushtim që nga dita e parë e themelimit të saj. Allah subhanahu wa taala e urdhëroi të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që mos të falet në xhamin që është ndërtuar me qëllim prishje, shkatrimi, kufri, mohimi, paralojë dhe pritje të armiqve të Allahut subhanahu wa taala të cilët luftojnë Allahun dhe të dërguarin e tij. Por të çohet për të falur në xhamin e cila që nga dita e themelimit të saj është themeluar në devotshmëri dhe përkushtim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Këto ajete kanë një shkak, kanë shkak zbritje. Ka përmendur komentatorët e Kuranit dhe për Ibn Kathir rahimahullahu taala se në Medinë, në Yathrib, para ardhjes së profetit sallallahu alaihi wasallam në të ishte një person I cili quhej Abu Amir ar-Rahib. Kishte pranuar fenë krishterë që në kohën e gjahilitetit, para ardhjes së profetit sallallahu alaihi wasallam në Medinë, studionte librat e Ahlul Kitabit, krishterëve, dhe u mësonte aty njerëzve dhe mendonte se do të ndikonte në popullin e tij për të futur ata në krishterizëm. Ishte person I njohur prej fisit Khazraj, madje ka qenë një ndër zotërit e tyre, njëhe për ibadetin adhurimin që e kryente për Allahu subhanahu wa ta'ala. Pas erdhi profeti sallallahu alaihi wasallam në Medinë, filloi të hapë Islami, të hape fjala Allahu subhanahu wa ta'ala dhe Medina si të futeshin në fenë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo u forcua më tepër dhe më shumë në luftën e Bedrit, e cila ishte lufta që ndau kufrin nga besimi, që ndau idhujtarin nga tauhidi, pra që shnoi fitoren e besimit dhe tauhidit mbi kufrin dhe idhujtarin. Ishte lufta e cila e ngriti famën e muslimanëve, e ngriti famën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe të muslimanëve. Triumfimi i profetit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij në të luftë e përhap në të gjithë gadishur nga rapit. Një gjë e tillë, dhe që të shtohen lefje dhe urrejtja e Abu Amir ar-Rahib kundra profetit sallallahu alaihi wasallam. Ka bërë vendosi që të shpalte luftë profetit sallallahu alaihi wasallam. Për të realizuar një gjë të tillë, u arratis në Mekë dhe filloi të nxiste idhujtarët e Mekës kundra profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka qenë së bashku me Abu Sufjanin dhe përparët e tjerë parinë e Mekës, ka qenë një në shkaktarët kryesor për organizimin dhe realizimin e luftës së Uhudit në Uhud. U nis mushrikët e Mekës dhe u përballën me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Ky person në pjesën më të errët të luftës, ku muslimanët u gjendën ndërmjet dy pjesëve të ushtrisë së mushrikëve dhe ndërmjet tyre të profetit sallallahu alaihi wasallam, ka qenë shkaktar për gjakosjen e profetit sallallahu alaihi wasallam, për çajin e kokës së tij dhe për thyrjen e dhëmbëve të tij në gojën e tij sallallahu alaihi wasallam.
sepse ai ka hapur disa gropa ndërmjet rreshtave, do të ndërmjet dy palëve, ndërmjet ushtrisë qafijave dhe ushtrisë muslimanëve. Dhe kur muslimanët ndryshuan pozicionin e tyre duke ndjekur udhëtarët, morën pozicionin e gropave. Dhe kur u vendosën ndërmjet dy sulmeve, sulmit të Khalid ibn Walidit me kalorsat dhe sulmit të mushrikëve, profeti sallallahu alaihi wasallam ra me njërin për këtyre gropave. Dhe u gjakos në fytyrën e tij, u qa në kokën e tij dhe u thyn disa nga dhëmbët e tij. Para se të fillonte lufta, Ebu Amir ar-Rahib i tha popullit të tij ansarëve, i ftoi, u doli përpara pas me fillu dueli luftës, u tha që ecni ose daktisni Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E morën vesh se kush ishte dhe çfarë qëllimi kishte, e shan, e poshtruan dhe e lan. Sepse ata ishin përgjigj profetit sallallahu alaihi wasallam, kishin besuar profetin sallallahu alaihi wasallam. Që ata nuk bëhen më dobi thirrjet kombëtare, nacionaliste, fanatike. Zemrat e tyre kishin ndryshuar, zemrat e tyre ishin mbushura me besim, me guxim, me trimëri. Ata dojnë profetin sallallahu alaihi wasallam më shumë se çdo njeri tjetër. Jahiliteti dhe thirrjet e tij s'kishin vend në zemrat e tyre. Prandaj dështoi Ebu Amir në thirrjen e tij. Pas përfundimit të luftës dhe kthimit të profetit sallallahu alaihi wasallam e shokëve të tij, ai mendoi për të shkuar në Sham, ku ishte perandori i romakëve. Në fakt, arratisja e tij për në Sham është një goditje që i është shkaktuar atij nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Për arsye se profeti sallallahu alaihi wasallam pas luftës së Bedrit e ka pastruar atë në fenë Allahu subhanahu wa taala, i ka pastruar atij Kur'an, dhe ai ishte i ditur, e dinte realitetin. Dhe nuk doshte me pranuar atë, nga inati, nga urrëtia, nga smira dhe vleti që kishte në zemrën e tij. Refuzoi, u rebelua ndaj thirrjes së profetit sallallahu alaihi wasallam dhe u arratis në Mekë. Profeti sallallahu alaihi wasallam bëi një lutje kundër tij. Lutja e profetit sallallahu alaihi wasallam ishte që ai ta arratisej edhe të vdiste i larguar, i braktisur. Dhe kështu ndodhi. Ato e goditi lutja e profetit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na çoi u përgjigj lutjes e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ai vdiq i arratisur dhe i larguar nga populli i tij, nga vendi i tij. Pas Mekës, sikur se përmendëm, pas luftës së Uhudit, shkoi në Sham, takoi perandorin e romakëve dhe i kërkoi atij që të përgatisë një ushtri për shpartallimin e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij. Dhe për luftimin e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij. Për gjerën e profetit dhe shokëve të tij në Medinë. Perandori i romakëve i tentonte vazhdimisht se do ta bënte një gjë të tillë, por nuk kishte duke lëvizur për to. Në të njëjtën kohë ai u shkruante shokëve të tij, për munafikëve hipokritëve në Medinë, që të përgatiteshin për luftimin e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Dhe u thoshte atyre se unë jam duke i interesuar për të marrë perandorin e romakëve së bashku me ushtrinë e tij për luftimin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Por është e nevojshme që juve të përgatisni sa më shumë armë lufte edhe të fuqizoheni sa më shumë. Edhe të ndërtoni një bazë e cila do të shërbejë si pararojë për ju dhe për ne. Para se me ardhë dhe me luftu profetin sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Në të cilin nga ai kishte për qëllim që të çonte letra vazhdimisht shokët e tij munafikëve në Medinë, edhe do ta kishte domosdoshmë si pikë ku do të takoheshin për sulmurin e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Munafikët në Medinë menduan për ndërtimin e kësaj baze, kësaj pararoje, siç e ka përmendur Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, irsaden. Dhe vendosu që ndërtonin një xhami paralel xhamisë Quba në Quba. Quba është në hyrje të Medinës. Ai që ka vajtur e unë do të vërejtur, ai që do shkojnë të ta shikojnë bjeti Allah të barë të ala. E ndërtuar xhamin mirë dhe vendosun që me thirr profetin sallallahu alaihi wasallam për të falur në të. Në takimi Allah subhanahu wa taala dhe kujdesi që e tregonte ai për Islamin, për thirrjen islame, që profeti sallallahu alaihi wasallam mos falë në xhami,
sepse qëllimi i ndërtimit të saj xhamie ka qenë keq. Ka qenë për dëmtim, për shkatrim, dhe jo për rregullim. Jo që të shfaqe të triumfonte në të tauhidi, që xhamia të ndërtohej me devotshmëri për kushtim, po ishte që të rivalizonte xhamia Kuba, që të ishte paralel për qafirat, që të ishte prishje shkatrim, ftim për në kufër dhe paralel sikur që përmendim për ato që do të vijnë luftuar profetin sallallahu alaihi wasallam në shokët e tij. Erdhi profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, ne kemi ndërtuar një xhami. Kam qëllimin e ndërtimit të kësaj xhamie është se kemi njerëz të dobët, kemi njerëz të smur, të cilët në ditët e ftohta të dimrit nuk mundën në asë xhami, as në xhami Kuba, as në xhamin e profetit në Medinë, kështu që kemi ndërtuar këtë xhami. Dhe duam që të vish para se këtë xhami. Qëllimi i tyre ishte që të vinë profeti sallallahu alaihi wasallam, të falin në të, që të aprovojë falën e namazit në xhami dhe sillën e dinjë në falën në xhami dhe të fillojnë shkatrimin nga kjo bazë që po e krijonin. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: "Inna ala safarin, fa idha qadimna ataytu inshallah." Profeti sallallahu alaihi wasallam atëherë ishte duke përgatitur për luftën e Tabukut. Prandaj tha: "Ne tani jemi duke nisur për luftën. Kur të kthehem, inshallah taala, do të vi për të falur namazin ta. Inshallah." Profeti sallallahu alaihi wasallam niset për Tabuk. Kur u kthye në luftën e Tabukut, edhe pasi u afroi Medinës, kishte mbetur një distancë që mund ta përshkruante, domethënë mund ta bante për një ditë apo një pjesë të ditës. Në këtë shpallje e profetit sallallahu alaihi wasallam për xhamin Dirar dhe për qëllimin e ndërtimit të saj. Fjala Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an: "Walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna al-mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl." Dhe sa për ata të cilët ndërtuan një xhami për prishje, për shkatrim, për dëmtim. Kjo është e para. Prishje, shkatrim, dëmtim, dirar. Në kufren dhe me qëllim për mosbesim, duke sjellë prishje, shkatrim, dëmtim, kjo është e para. E dyta për mosbesim. E treta në të frikën bejnë në mu'minin. Edhe për përqarjen dhe një muslimanëve, dhe një muslimtare. Dhe irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, dhe si paraloj për ata të cilët kanë luftuar Allahun dhe të dërguarin e tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam më parë, do të thonë për shtrimin e Makve. Wa la yahlifuna in aradna illa al-husna, ata do të betohen se vërtet në nuk kemi pas një qëllim tjetër vetëm të mirë, në qëllimi jo ka qenë mirë. Wallahu yashhadu innahum lakadibun. Vërtet Allahu dhe të dëshmon se ata janë gënjeshtarë, janë mashtrues. Nuk kanë të qëllim që shfaqin, e që betohen e të. Qëllimi i tyre është, si që të dhe me jetë, fillimisht, qëllimi parë, për shkatrim, prishje, dëmtim. Qëllimi dytë, për të sjellë mosbesim, kufër. Qëllimi tretë, ishte për çajën me muslimanëve, dhe qëllimi katërt që të ishte paraloj për qafirat armisht që do të luftonin Allahu subhanahu wa ta'ala të dërguarin e tij që kishin luftuar më parë në Mu'ta dhe që kishin për qëllim të luftonin përsëri profetin sallallahu alaihi wasallam. Si i zbriti shpallja profetit sallallahu alaihi wasallam, dërgoi disa persona për shembje për djegjen e kësaj xhamie dhe për djegjen e saj, dhe ashtu vepruan, erdhën e shembën, e dëgjën dhe e shembën. Edhe përfundoi Mesjid Dirar. Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë ajet profeti sallallahu alaihi wasallam: "La taqum fihi abada." Mos u çoni të kurr. La masjidu nussisa ala taqwa min awwal yawmin haqqu an taquma fihi. Xhamia që është ndërtuar, që është themeluar në taqwa, në devotshmëri dhe përkushtim ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, në ditën e parë është më prioritet që ti të qosh në të. Pra është më merit që ti të qosh në të. Është më merit, domethënë, nuk do të thotë që ka një fundej merite në Mesjid Dirar, xhamia tjetër. Për qëllimi është që kjo xhamia që meriton të çohesh dhe të falesh në të, dhe jo xhamia e cila është ndërtuar për qëllime të këqija që nga fillimi i saj. Kush është këtë xhamia që është themeluar devotshmëri që në ditën e parë, që në ditën e themelimit të saj? Kanë thënë
Dietarët kanë kundërshtim lidhje me komentin ose lidhje me këtë xhami. Sepse gjaja në fakt tregon se kjo ka qenë xhamia Quba. Për arsye se ata këtë xhami e kanë ndërtuar para xhamisë, me fjalë plan xhamisë Quba, një. E dyta, në fundin e këtij ajeti është bërë fjalë për banorët e Qubas, të cilët pastroheshin pas nevojës së tyre. Në ujë e trash pastroheshin, në ujë e trash dhe ujë e hol pastroheshin me ujë, dhe Allahu në të ka lavdruar në fundin e ajetit sikur se do të përmendim hadithet pak më vonë. Edhe disa dietarë janë të mendimit se këtu bëhet fjalë për xhamin Quba. Për xhamia e parë që është themeluar në takwa, që nga dita e parë është Mesjid Quba sipas tyre. Por ky është ajeti që për këtë xhami bën fjalë ajeti. Mendimi i dytë i dietarëve është se xhamia e parë që është themeluar në takwa, që nga dita e parë është xhamia e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Mendimi i parë ka për argument ngjarjen që e përmend më kuptoj shkakun e zbritjes së ajeteve një. E dyta, hadithi që ka transmetuar Abu Huraira radhiyallahu anhu, i cili ka ardhur në Sunen e Abi Daudit, se Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë për ajetin fi rijal yuhibbuna yatatahharu, në të ka njerëz që duan të pastrohen dhe Allahu në tyre don ata që pastrohen të pastërtit. Ka thënë nazalat fi ahli Quba, ka zbritur për banorët e Qubas, sepse ata pastroheshin nga nevoja, nga ujë e trashëve e hol, pastroheshin me ujë, dhe Allahu në tyre lavdroi në ajet. Ashtu ka ardhur në hadith e Abbasit radhiyallahu anhu që ta përmendim, që da përmendim pak më vonë inshallah taala, ka ardhur se tu bëhet fjalë për ahli Quba. Ose mendimi i dytë ka marrë për argument hadithi që ka transmetuar Muslimi në sahihun e tij, nga Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, i cili thotë se në lidhje me xhamin që është themeluar në takwa nga dita e parë themelimit të ndërtimit të saj, ranë kundërshtim dy veta, kohën e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Njëri për tyre tha që xhamia e parë që është themeluar në takwa është Mesjid Quba. Kurse tjetri tha është xhamia e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha ajo është xhamia ime. Pra kjo xhamia e Profetit sallallahu alaihi wasallam në Medina. Hadithi ka transmetuar Muslimi në sahihun e tij. Ka dhe hadithi tjetër që tregon për këtë. Ibn Kathir rahimahullah ka bërë një bashkim ndërmjet dy mendimeve ose ndërmjet argumenteve që kanë ardhur Profeti sallallahu alaihi wasallam lidhur me këtë temë, dhe ka thënë që xhamia e parë që është themeluar në takwa, e cila është përmendur në ajet, është xhamia Quba. Se për këtë xhami bën fjalë ngjarja, shkaku i zbritjes, dhe për këtë ka folur Profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin ku ka lavdruar banorët e Qubas për pastërtinë e tyre. Por thot, kjo përfshin edhe xhamin e Profetit sallallahu alaihi wasallam, sepse në qoftë se xhamia Quba, që nga dita e parë e themelimit të saj ka qenë është më me prioritet pa diskutim. Kjo bashkimi që ka bërë Ibn Kathir rahimahullah. Si që gjuhat, Allah subhanahu wa ta'ala e dhe Profetit sallallahu alaihi wasallam që mësohet mos të ngrihet për të falur në xhamin që është ndërtuar me qëllim prishje, shkatrime, kufri, mosbesimi. Por të thotë xhamin që nga dita e parë është ndërtuar si bazë për muslimanët, ku muslimanët do të edukohen në të kushtim, në devotshmëri, do të edukohen për të hapur fenë Allahu subhanahu wa ta'ala, për të mësuar fenë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka ishe bazë e muslimanëve, xhamia ishe bazë e muslimanëve. Isa nga nisëshin muslimanët për të gjitha punët e mira. Aty mësonin, aty edukoheshin, për dhe të saj nisëshin për të punuar me fenë Allahu subhanahu wa ta'ala në të gjitha aspektet dhe në të gjitha fushat. Në xhami të tilla, duhet të ushtrojë muslimanët për të falur, dhe jenë xhami që tuaj me qëllim shkatrimi, prishje dhe vazhdesimi e dëmtimi. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Në të ka njerëz të cilët duan që të pastrohen.
Dhe fjalë për banorët e Kubas, sikur se ka në hadith e kaluar të Muhajrës radhiyallahu anhu, se profeti sallallahu ka thënë ka zbritur për banorët e Kubas, të cilët pastroheshin nga ujina e trashë për ujina e hon në ujë dhe zbriti kjo jetë që lavdron dhe vlerëson vetëm me tyre. Ka ardhur në hadithin e Uwejni ibn Sa'ida al-Ansari radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam ardhi në Quba dhe u tha banorët e Qubas, dhe muslimanët e Quba: Inna Allah azza wa jalla qad ahsana as-sanaa alaykum fi tahurikum. Vërtet Allahu dhe Rasuluhu ka lavdruar juve për mënyrën e pastrimit tuaj. Si është pastrimi që e bani ju? قالوا والله لا شيء يا رسول الله لا نعلم شيئا يا رسول الله إلا أنه كان عندنا جيران من اليهود يغسلون أدبارهم بالماء من الغائط فغسلنا كما غسلوا. والله بالدين بجتيته هو الله بس الرقاص يساكم شيء تشوفوه وتطعم تشيلت pas kryes e nevojës pastroheshin me ujë. Dhe ne vetua pashtu që zbëtojnë me ta, pastroheshin pas kryes e nevojës me ujë. Profeti sallallahu alaihi wasallam që ka ardhur i transmetim dini dhe thonë kështu veproni. Për këtë jeni lavdruar. Këtë hadith ka transmetuar Ahmedi ibn Khuzaima al-Hakim dhe të tjerë dhe hadithi është i saktë. Sikur se ka thënë Sheikhul Albani rahimahullahu ta'ala. Si që vërejtët, Allah subhanahu wa ta'ala i ka lavdruar banorët e Qubas sepse ata pastroheshin nga ujina e trash edhe urina e hon me ujë. Më të rëndoj se përdorja e ujit për pastrim është e mirë. Nëse nuk gjendet të ujë, atëherë muslimani mund pastrohet me gujë, sikur se e dini në rregullat e pastrimit. Nëse bashkimi ndërmjet gujëve dhe ujit nuk ka argument. Ajetin gjithë të pastrim, për të pastruar. Sepse Allah subhanahu wa ta'ala në të ajetin ka lavdruar banorët e Qubas për pastërtinë e tyre. Pra është gjithë muslimani që të pastrohet pas kryes së nevojës, sepse kjo është punë e kërkuar, pra dhe kjo është detyrë sikur se ka ardhur në hadithe, dhe ai që nuk pastrohet është i destinuar që të ndeshkohet në varr për shkak të mospastrimit të tij, sikur se ka ardhur në shumë hadithe të profetit sallallahu alaihi wasallam. Muslimani duhet të jetë i pastër në trupin e tij, fizikun e tij. Por që vjen pas pastrimit shpirtëror, pasi pastrohet nga kufri dhe hezitaria. Dhe padyshim që muslimani që e lavdruar në këtë jetë për pastërtinë e tyre, ata e lavdruar sepse ka pas vërtetuar pastërtinë e parë. E vëndë kryesore, e cila është pastrimi nga hezitaria, nga kufri, nga shirku, nga nifaku, nga hipokrizia. Edhe pastaj vjen pastrimi fizik, pastrimi jashtëm, që është pastrimi pas kryes së nevojës, edhe pastrimi atë atësit e gusit, edhe tjera, sikur se e përmendur në rregullat e fiqhut. Autorët e sjellën këtë ajet si argument për të treguar se nuk është lejuar të therët kurban për vetë Allah subhanahu wa ta'ala në një vend që mushrikët në të thejnë për të tjere për vetë Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ka marrë argumenti këtuaj? Argumenti këtu është se përderisa nuk është e lejushme që të falesh në një xhami që është dërtuar me qëllim të keq, me gjithë të falesh për vetë Allah subhanahu wa ta'ala, është e njëjta gjë dhe me thejën e kurbanit për hir të Allah subhanahu wa ta'ala në një vend që mushrikët kanë qëllim të keq, që i bëjnë shirk Allah subhanahu wa ta'ala në qëllimin e tyre, pra thejën për të për vetë Allah subhanahu wa ta'ala. Pra edhe pse qëllimin e këtë pastër dhe të për Allah subhanahu wa ta'ala, për përderisa është në një vend ku mushrikët thejën për të për vetë Allah subhanahu wa ta'ala, atëherë kjo është ndaluar. Ashtu sikur se është ndaluar që të falesh në një xhami ku qëllimi i ndërtimit të saj ka qenë i keq. Edhe pse ti falesh për vetë Allah, do këtë ndaluar të falesh për të, sepse qëllimi i ndërtimit të saj, i themelimit të saj është i keq. Po ashtu është ndaluar që të thesh kurban për vetë Allahut në një vend ku mushrikët nuk e thejnë për të për vetë Allah subhanahu wa ta'ala.
apo që nuk kanë pastrojë të tjetër veç Allahu subhanahu wa taala. Sepse kemi gjatësim në veprim në pamje të jashtme, megjithëse qëllimi është ndryshëm. Dhe gjatësimi në pamje të jashtme ka ndikim në bendësi, në zemër. Kemi në të gjisi njerëzit që të kenë të jetë, të bëjnë të jetë vetë që e bëjnë mushrikët. Apo që të gjasën mushrikëve të vetat e tyre. Ose që, dhe më thanë, që të fushizojnë dhe që të përforcojnë veprimin e mushrikëve. Dhe të gjitha këto janë qëllime të palishme. Kjo ka që rësue që autori ka sjellë këtë argument. Përse kjo të regon se përderi sa në një vend mushrikët, shafirat, armisht kanë qëllim të keq, atë neve nuk në lejohet që të kryjmë ibadetën e ta. Nuk po ndoshta më mund të thotë se ka atë në Sahih Buharit, nga Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, sa ai është falur në kishën e Beitul Maqdis. Ka hyrë kishë dhe është falur. Tani ne dimë se kisha është vend që e kanë themeluar dhe e kanë ngritur shafirat për udhëtari, për kufër, për shirk. Ata vend kufër në të. Mëhojnë Allah subhanahu wa ta'ala. I dedikojnë Allah subhanahu wa ta'ala fëmijë. Në gjithë të Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu është futur dhe është falur në kishë. A në gjithë dështim kënda jetën e kaluar dhe me faktin që nuk lejohet krye ibadeteve në vendet e kufrëve të udhëtarisë, sikur që ka përmendur autori, dhe për ibadeteve është dhe thërë e kurbanit të vjetë Allahu subhanahu wa ta'ala, kemi që nuk është e njëjtë. Halë e namazit në kishë për vjetë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe kryeja e ibadeteve si që është thërë e kurbanit në vendet ku mushrikët thërë kurbanit për të tjetë veç Allahu subhanahu wa ta'ala dhe falja namazit në xhamin që është ndërtuar në qëllim të keq. Nuk është e njëjtë, sepse në rastin e thërës së kurbanit në vendin ku mushrikët thërë për të tjetë veç Allahu subhanahu wa ta'ala veprimi është i njëjtë dhe qëllimi është i ndryshëm. Kemi të bëjmë me të njëjtin veprim, por qëllimi është i ndryshëm. Mushriku se për të tjetë veç Allahu subhanahu wa ta'ala, pastaj është i njëjtë, veprimi është i njëjtë. Muslimani besuesi Allahu subhanahu wa ta'ala, se për Allahu subhanahu wa ta'ala, qëllimin e ka për Allahu subhanahu wa ta'ala, për veprimi i tij është një si veprimi që e bën mushriku, ky se dhe ai se. Pasi që falja namazit në xhamin që është ndërtuar me qëllim të keq. Falja namazit, falja që e bën muslimani, dhe falja që e bën hipokriti është i njëjtë. Por qëllimi është i ndryshëm. Shariati na urdhëron neve që në veprat tona të ndryshojmë nga shafirat. Sepse veprimi i jashtëm, pamja e jashtme ka ndikim në vendësi. Dhe mundet të jetë ditje për të patur qëllim sikur se kanë mushrikët. Mundet që të tërheqë njerëzit për të vepruar siç është veprojnë shafirat, mushrikët dhe munafiqët. Kurse përsa për këtë kishë, çështja është e ndryshme. Kemi të bëjmë me ndryshim në qëllim edhe në vepër, edhe në pamje të jashtme. Muslimani që falet në kish, nuk falet si shafirat, si krishterët. Krishterët kanë një mënyrë të faljes, kanë një mënyrë tjetër, dhe muslimani ka një mënyrë tjetër. Kështu që në pamje të jashtme ka ndryshim, edhe në qëllim ka ndryshim. Kurse përsa për këtë thërës së kurbanit në vendin përsa i mushrikët, dhe faljes të namazit në vendin apo në xhami që është ndërtuar me qëllim hipokrizie, prishje dhe shkatrimi, atëherë megjithëse kemi ndryshim në qëllim, por se veprimi është i njëjtë. Kështu që nuk është e saktë që të bëhet që të merret pa argument fjala e Umar ibn Khattabit radhiyallahu anhu në këtë rast. Dërësirë dhe përmendëm kishat, dhe veprimin e Umar ibn Khattabit radhiyallahu anhu është e rëndësishme të shqarojmë se a është e lejushme që të falet namazin në kish, apo nuk është e lejushme? Dietat kanë 3 mendime lidhur me këtë çështje. Mendimi i parë është se nuk lejohet absolutisht që të falet namazin në kish. Ka figura, skulptura, i udhë në të apo nuk ka? Ky është mendimi i disa dietarëve, edhe kanë argumente të tjera. Mendimi i dytë është se lejohet falja namazit në kish absolutisht. Dhe thëmë, për e pa kufizuar, a nëse këtë këtë figura dhe idhë në ta. Mendimi i tretë është se lejohet që të falet namazin në kish në qoftë se në të nuk ka idhë dhe figura e skulptura. Kurse në qoftë se në të ka idhë, skulptura e figura, atëherë nuk lejohet që të falet namazin në të,
sepse aty nuk prezentojnë me lajket. Dhe me ka ardhë në Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, sa i ka thënë, ne nuk futemi në kishat tuaja, sepse në të ka figura, ka skulptura, ka idhuj. Ka ardhur në hadithin e Aishës radhiyallahu anha, vetë Ummu Salames, se dy bashkëshortet e Profetit sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama dhe Ummu Habiba, ka përmendur një kish në studin e vdekjes së Profetit sallallahu alaihi wasallam, ka përmendur figurat dhe skulptura që qëndeshin në të, dhe Profeti sallallahu alaihi wasallam pasi ishte mbuluar në një rrobe, e hodhi atë robën nga fytyra e tij, zbuloi fytyrën e tij dhe tha: "Ulaika idha mata fihim ar-rajul as-salih بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور أولئك شرار الخلق عند الله يوم القيامة." Këta një gjamje të cilët pjesë në në tyre një njëri mirë ndërtojnë në varë në ti një faltore dhe vendosin në të skulptura të figura që ju të një vërejtër. Këta e njëzit më të qitë e ka Allahu subhanahu wa ta'ala në ditën e gjithë. Ka që që vërejtët, argumenti të forcon mendimin se nuk është e lejueshme që të falet namazi në kish ku në të ka figura, skulptura dhe idhuj. Kurse në qoftë se në të nuk ka gjë, atëherë është e lejuar duke bazuar në faljen Umar ibn Khattabit radhiyallahu anhu në kishën e Bejtul Maqdis. Mendimi tjetër është mendimi më i saktë dhe të shkëlqitje që e ka përmendur Sheikhu Islam ibn Taymiyah rahimahullah në Majmu'ul Fatawa në volumin 22. Pastaj autori ka thënë si argument hadithin që ka transmetuar Thabit ibn Dahhak radhiyallahu anhu që thotë anna rajulan nahara أو نذر أن ينحر إبلا بالبوانة فسأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله إني نذرت أن أنحر إبلا بالبوانة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل كان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ سيبور كيشت در نذر لما فنيش الزطوال për të thënë të hyrë të Allahu subhanahu wa ta'ala deve e për bërë kurban, ishte zëtuar për të bërë kurban për hyrë të Allahu deve në një vend që quhet Buwana. E pyeti Profeti sallallahu alaihi wasallam, Profeti sallallahu alaihi wasallam më tha: a ka pasur nga vend idhull prej idhujve të mushrikëve që adhurohen nga mushrikët? Tha jo. Qala la. قال: فهل كان فيها عيد من أعياد المشركين؟ فأتفاصل أفستوي من فيستة المشركين؟ قال لا. قال: فأوفي بنذرك فإنه لا وفاء للنذر في معصية الله ولا فيما لا يملك بني آدم. أبا الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: نتسوي زيتين تم فبوشة زيتين تم هي أتشي زيتوها sepse vërtet nuk është e lejueshme ose nuk ka zotim në atë që konsiderohet kundërshtim me Allahu subhanahu wa taala, pra nuk lejohet që të plotësohet mezri të bëhet të kryhet zotimi që i zotuar për të në një vend që konsiderohet kundërshtim me Allahu subhanahu wa taala apo në diçka që është gjuna. Dhe as në atë që nuk është zotron biri Ademit. Që vërtet, Dubur ka që zotuar që të thete kurbane, deve, të njërë Allah subhanahu wa ta'ala në një vend të quhet Buwana. Buwana është një vend pranë Mekës, dhe në vendimit Mekës dhe Yelemlem. Ka bërë zotim, dhe në është zotuar, të njërë Allah subhanahu wa ta'ala, se do thëri disa deve në të vend që quhet Buwana. Kurbani do ta bëjë për hir të Allahut subhanahu wa taala, por do ta thënë në të vend të caktuar. Çfarë zotimi nezre? Nezre është njeriu që bëj detyrë vetes së tij diçka që nuk e ka detyrë. Për shembull thotë, në qoftë se Allahu në tuaj do të më shojë nga kosmimi, unë do të thënë për hir të Allahut në tuaj një dash. Ky është nezre. Ose do ta gjëroj për hir të Allahut subhanahu wa taala një ditë. Ose do të them për hir të Allahut subhanahu wa taala kaq namaz nafile. Ky quhet nezër, pra zotim. Dhe disa shembuj për të,
Për nedrin inshallah taala do të flasim në mënyrë më të gjerë në herën e ardhshme inshallah taala, se kemi një kapitull të veçantë që ka të bëjë me nedrin zotimit, sepse ai është një ibadet të ibadeteve. Por në këtë hadith kemi një nedër që ka të bëjë me kurbanin. Pra një person që ka bërë nedër me thërë kurban për hir të Allahut subhanahu wa taala. Ka ardhur me një transmetim tjetër se ky personi që bëri nedër ka qenë Kurdum ibn Sufjan. Është thënë se ai ka thënë e zotuar se në shokë se Allahu në qërë do të më japi fëmijë e dhe për 50 deve në të vend që të në buare. Dhe pas Allahu në qërë e dha fëmijën, erdhe e piti profetit sallallahu alaihi wasallam të gjithë tjërë. Fakti që ky person e piti profetit sallallahu alaihi wasallam tregon se njeriu ku nuk din diçka për çështjeve të fesë, dhe ka frikë se nuk din haram, nuk din shirk, në rritari, në kufër, në diçka që bjen kundërshtim me fenë islame, ato e duhet pyesja atë që është më e ditë. Prandaj ky person erdhi tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe pyeti për nedrin që kishte bërë. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha atij: "A ka patur në të ndonjë izull për idhëve të mushrikë që adhurojnë përveç Allahu subhanahu wa taala?" Këtë tregon se nuk lejohet që të thëhet kurbani në vendet e idhëtaris. Nuk lejohet që të thëhet kurbani në një vend që në të thëhet për të tjerë përveç Allahu subhanahu wa taala. Si për shembull tek varrezat, tek të cilat njerëzit thëhen për të tjerë përveç Allahu subhanahu wa taala, apo tek një shpellë që njerëzit thëhen për gjin, apo tek një pemë që njerëzit thëhen për gjin, thëhen kurban për gjin. Edhe pse ti shkon për hir të Allahut subhanahu wa taala, nuk lejohet që të thësh në atë vend për hir të Allahut subhanahu wa taala, sepse në pamje të jashtme në veprim ti po ngjason mushrikëve, edhe pse qëllimi e ke për Allahun subhanahu wa taala. Pastaj tha, se çfarë tha që nuk ka pasur të thënë. Atë i tha, a ka pasur të bëjë fjalë për të mushrikëve? Kjo tregon se nuk lejohet që të thëhet kurbani në një vend ku të bëhen mushrikët, të thëhet. Dhe kjo mund të vëtojmë gjithashtu se nuk lejohet që njeriu gjithashtu të thëjë në një kohë që thëjë mushrikët. Sepse kjo është një gjësim në vëtojmë në mushrikëve. Pra në atë vend dhe në atë kohë që thëjë mushrikët nuk lejohet në thëhet. Sepse kjo është gjësim në vëtojmë në mushrikëve. Edhe pse të përhjet Allahu subhanahu wa taala. Autori ka thënë se hadithi tregon që nuk lejohet me thëjë përhjet Allahu subhanahu wa taala në një vend që thëjë mushrikët. Edhe në një vend që kanë patë idhull mushrikët. Edhe sikur ku idhull tjetë zhdukur, përderi të mushrikën kanë patë në të një idhull, nuk të jetë në thëjë në të. Edhe asë në një vend që në të festojnë mushrikët. Edhe sikur në të festojnë në, përderi të ka pas festuja në të, nuk lejohet që në festu, nuk lejohet që në thëjë kurban në të. Gjithashtu hadithi tregon se nuk lejohet me ngjasu mushrikëve. Përsa profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, a ka patër në thënë i fesë për fesë në mushrikëve që tregon se për parimeve të fesë islame është ndryshimi nga qafirat, ndryshimi nga mushrikët. Kjo është për parimeve të fesë. E ne duhet me ndryshu nga mushrikët, nga qafirat. Edhe veçanërisht në festat, në festat e tyre. Nuk duhet që të festojnë në kohën e tyre. A dhe të festojnë festat e tyre. Edhe nuk lejohet që të festojnë në vendet ku ata festojnë. Apo të kryen ibadete në vendet e festave të tyre, apo të kryen kurban në edhe qoftë në përvejtë Allahu subhanahu wa taala në vendin ku ata festojnë. Pasi ky person, sa profeti sallallahu alaihi wasallam, që nuk ka pasur në të festave të mushrikëve, profeti sallallahu alaihi wasallam i tha atij aufi bi nadrik. I tha, plotësoje nedrin tënd. Kryeje nedrin tënd. Ka zotimin që ke bërë, kryeje në vendin që ke thënë. Kjo tregon se në zinanin që zotohet se të veprojë një ibadet që nuk përmban në kundërshtim apo në gjuna, apo nuk tregon për në gjuna, e ka detyrë që ka plotësoj nedrin. Që ka bërë? Që ka bërë detyrë vetë vet, atë e duhet ta plotësoj. Sepse profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, aufi bi nedrik. I ka thënë, plotësoje nedrin tënd, pra zotimin tënd, zotimin për ibadet, për kryerjen e ibadetit. Në të tregon në hadith tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam ku ka thënë, "Bedezera e yute Allaha falyuti'hu."
kush është zotuar për të bindë Allahu subhanahu wa taala, pra për të kryer ibadet për vetë Allahut, le ta plotësoj lezën e tij, të bindë Allahu subhanahu wa taala. Ta kryer ibadetin që ka bërë detyrë vetë vetë. Përmendë shumë shembuj dhe përmendë edhe një tani që t'jeni qartë. Si është edhe thotë, në qoftë se Allahu nëse do të mëshirojë një vetë smundje, ai do të gjejë për hir të Allahut të 10 ditë. Në qoftë se Allahu do të shërojë nga smundja, e ka detyrë që t'i agjërojë të 10 ditë për hir të Allahut. Sepse e para, kjo nuk është gjinaf, por është ibadet. Dhe e dyta, është zotuar. Dhe zotimi duhet me plotësu, sepse Allahu Rasuli ka lavdëruar në Kur'an ata që plotësojnë zotimin, ka thënë yuhuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Ata plotësojnë nazrin, pra e ka lavdëruar besimtarët se ata plotësojnë nazrin e kryejnë zotimin që janë zotuar të ta. Fa innahu la wafa'a lin nazri fi ma'siyati Allah. Sepse ka thënë Profeti sallallahu sepse nuk plotësohet nazri, nuk kryet nazri në atë që është kundërshtim dhe Allahu subhanahu wa taala, në atë që është gjinah. Pra nazri që përmban gjinah kundërshtim dhe Allahu subhanahu wa taala nuk lejohet që të plotësohet. Atëherë nga hadithi fituam një rregull tjetër, i cili tregon se në qoftë se një person do të zotohet për të kryer një gjinah apo për të kryer një ibadet që është i përvojë me gjinah, me mëkat, aty nuk lejohet që ta kryejë nazrin e tij, zotimin e tij. Zotimi i tij nuk është i saktë dhe aty nuk i lejohet që ta kryejë, sepse në qoftë se ta kryejë do të bëhet me gjinah. Edhe Profeti sallallahu ka thënë se innehu la wafa'a lin nazri fi ma'siyati Allah. Nuk plotësohet nazri aty ku ka kundërshtim me Allahu subhanahu wa taala. Këtë tregon hadithu i Profetit sallallahu alaihi wasallam, ومن نذر يعصي الله فلا يعصيه. Dhe ku zotohet për ta kundërshtuar Allahu subhanahu wa taala për bërë gjinah, mos ta kundërshtojë Allahu subhanahu wa taala. Këtë pjesë e hadithit përfshin edhe thërrjen e kurbanit në vende ku mushrikët thënë për të thirrur përveç Allahu subhanahu wa taala. Sepse pasi Profeti sallallahu alaihi wasallam e ka thirrë, a ka patur me të juzin, ata jo. A ka patur të me fesë të mushrikët, ata jo. Pastaj ka thënë plotësohet nazri, sepse nuk plotësohet nazri në vendin ku kundërshtohet Allahu subhanahu wa taala. Apo nuk plotësohet nazri që është kundërshtim te Allahu subhanahu wa taala. Kjo përfshin rastin që është përmendur në hadith, rastin e kurbanit, ku feja për të tjerë përveç Allahu subhanahu wa taala, përfshin vendin ku festohet festa e qafirave, edhe përfshin çdo nazër që tregon për gjinah apo që përmban gjinah që është kundërshtim me Allahu subhanahu wa taala. Çdo nazër që është kundërshtim me Allahu subhanahu wa taala nuk lejohet që të plotësohet, nuk lejohet që të kryhet. Wala fima la yamliku banu Adam. Dhe gjithashtu nuk ka nazër të saktë në atë që nuk e zotëron biri Ademit. Si për shembull, të zotohet për të dhënë rrugë Allahu subhanahu wa taala pasurinë e fulanit. Ai nuk e zotëron pasurinë. Ai është punë tjetër, nuk është punë e tij. Ai nuk zotërohet për punën e tij që na jap rrugë Allahu subhanahu wa taala. Po jo për pasurinë e tjetrit. Ky është i kuptim. Tjetër, nëse do të zotërohet për diçka që nuk ka mundësi që ta kryej, që ta bëj. Të zotohet për shembull për një ibadet që nuk ka mundësi, si për shembull të zotohet për të shpenzuar në rrugë të Allahut subhanahu wa taala një pasuri marrëmendse që nuk ka mundësi ta jap rrugë të Allahut subhanahu wa taala. Në këtë rast, nazri nuk është i saktë. Në çështje që ka të bëjë me nazrin, nëse një person zotohet për të kundërshtuar Allahu subhanahu wa taala, të bëjë gjinah. Nuk ka dyshim që nazri nuk është i saktë, por në anën tjetër e ka detyrë që mos ta kryejë nazrin që zotohet për të, dhe të dëm shpërblej për nazrin të faret jemin, dëm shpërblimin e betimit, jeminit. Dhe shpërblimi i jeminit është të lejojë një rob ose të ushqejë 10 të varfër, ose të veshë 10 të varfër, dhe në qoftë se nuk mundet, atëherë të agjëroj 3 ditë të vazhdueshme, të një pas njëshme. Për një të Allahu subhanahu wa ta'ala. Ky është hadithi që dëshohet nga qevenin. Hadithi tregon se nuk lejohet që të thehet kurban për Allahu subhanahu wa ta'ala në një vend të thehet për të tjerë përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo për 3 arsye. E para sepse kjo është gjasimi qafirat. E dyta sepse nxitje për njerëzit që të
thojnë në vend edhe ndosë më thojnë për të tjerë përveç Allahu subhanahu wa taala. Sepse preti është fuqizimi veprimit të mushrikëve, është ringjallja e traditës së mushrikëve. Është kërkuar që muslimani të veprojnë atë që uashton mlefin dhe umatin mushrikëve dhe qafirave, dhe jo të veprojnë atë që i vëzën mushrikët e qafirat. Allahu Rasul ka thënë në Kur'an: "Wala yata'una mawti'an yaghizu al-kuffara wala yanaluna minhum maylan illa kutiba lahum bihi 'amalun salih." Ata nuk në marrën në i hap apo të shkerin në i vënd dhe të korrën në i fitore që uashtoni natën dhe vlefin qafirave, vetë se për të gjitha këto atyre shkruhet punë mirë tek Allahu subhanahu wa taala. Pra nërsa jetë Allahu subhanahu wa taala i lavdron besimtarët, të cilët do marrin hapa që uashtojnë natën dhe vlefin qafirave e mushrikëve. Besimtari duhet që në veprimet e tij të veprojë më të që uashton vlefin dhe natën qafirave e mushrikëve kundra muslimanëve, pra armiqve të fesë islame kundra muslimanëve, dhe jo të veprojnë më të që i gëzon dhe i fuqizon. نسأل الله سبحانه وتعالى نبي بدين لتجديد نسأل الله سبحانه وتعالى شفنا بيت في السلسلة وتوش عظيم الله سبحانه وتعالى في غتن نسأل الله سبحانه وتعالى شفنا بيته بمار يوتن بس من يسر والحمد لله رب العالمين.